بابی سرده بوییم برامی پر شما سامیت بوییم پر شما Tu kum bo bajramun e në... Oj, Elisabet, si jam shpirë. Po gjitha. Syme, a pas ka gjitha, qaj? Pejt një se më prisho drejt, se më hangë më syrë. Si ka lave? Mirë, bë. Mirë, bë. Ti? E hatë? Dore të bulla ju la aj... Mërzit i qi? Një pjët. Uërdi, si të stori kam gjithë papalon. Për të vënë kafe, në ose kësho. Unë jam mërzit, Ardis, unë jam mërzitur. Je mërzit për çka? Shpia në qetësi, thash pas ka ndasht hiki unë. Valentin, ti ke pas pak fajet? Kam pas pak. Pak. Pa, gjithë në gjumë, thash unë duhet me hy prap, me marë publikut. Publikut dashkat mi api 4-500 votat, të rikëthejm të në gjumë, jam shumë mërzit në. Ja, tri jashtë këthejt kërkosh. Tre herë. Nja ju këthejm, një herë në dytë këtë gjerë publiku. Se të mos të për nëmën që të tremë mëse. Në të mu në finalen për te. Ashtë mu të do një show. Kjo bab ka thënë. Kjo bab ka thënë që unë jam thënë ngutëse dhe fita. Ta një jepi përgjigje. Ti e ngutëse dhe humë lojë. Përrisës është më pak në Valentinaj. Shë shë pak. Shë s'pa luj për ty se di që... U krymë atë dy avi kanë me. Po muj me shty? Muj me shty? Kosh kombinona veqen prajme e bukër? A e nga nita veqa tha? E urove të kamer? Kisha me gjojnë, kështu. Në gjithi pëse të shko ka shumë veqe. A po një muave të shumë një vabë? Jam. Ajde se më bukër. Jam bukër është. I bi mua petë. Pos muj më tërë me porë që në dregjeni me. Edhe s'ku përdojrë fjallë dyta. Që është i njëti sa. Nuk ashtu. Me shajtë dhe me ofendua dhe me përdojrë fjallë dyta është pak shu që i njëti sa. Si njëti? Po dhe po pet një sene, tri një qështë. Unë është edhe kater. Shpa nuk po qesin asë baklava, asë tabak, asë. Hajde nuk se shmi. A kini me sa pja shkum. Ka nej tabak? Ka një majhë dhe unë. Respekt. Ja... Nëse e vërtetova që atë zënë që të ishtam e vërtetu jena për la për që të të dojna. Dhe me mjë si një shafë. Jor, jor. Baklav që të jor. Por baklav zë...
Kemi një mom atë. Po, na këtu diçka prim atë nga këtu prim, na kanë bërë. Një komplet e një, kështu në kanë zonë në kërëve, të shëj i këmës, papa. Se pak e dite, po në kësham, o i ri. Po një rosh pak pishman që ardhë. A dhona, të dhona, s'pëdin më në apritë. E, s'pëdin më në apritë. Shumë një që s'pas ka në orë nësa të e. Dhe më një dollar. Jo, më shardi, se në të të bërë. A, kuptëm se s'ka fara bërë. A, mo, qaj një, se një uqë të. Shumë një që s'pas kënë... Qka? Orë më sapirë, sot. Për një ma nuk po dhe shumë me pritë më sapirë. Për tonë, që ke sezona, qështove që maskejsh t'i ka pritë më sapirë. Katastrofë. A në ti më stilin e riqë, e kështë atë. Në orë një me tabak, më në qitë ka limonat, dikush me lokum, dikush me baklovë, duhet me lypë sanë të vetë. Ajde, nukës, ajde! Për pak më baron dhe qëto që ja jetë në Elisabetis ndorë. Nuk dhe halë që t'jevë në të madhërzot, dhe kush dhe qëpa dhe t'lijen në keshë. Qëfar ka t'jevë për t'adhuruar t'u?